بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. Ne, vërtet, të dham ty shumë të mira. Andaj, ti falu dhe bëj kurban për hir të Zotit tënd. E s'ka dyshim se urejtësi yt është farësosur. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit Allahu gjallëshanuhu qofshin mbi ju. Të dashur vëllezër besimtar, të nderuara motra, ju tashmë e keni kuptuar se për cilën sure do të flasim në këtë video mesazh. Do të flasim pikërisht për suretul Keuther, surja më e shkurtër në Kur'anin famëlart, e përbër prej 3 ajeteve. Allahu xhallashanu i drejtohet Muhamedit alayhi salatu wassalam duke i thënë: "Ne vërtet të dham ty o Muhammed shumë të mira, por ti mos adhuro mirësi të cilat ne ti kemi dhënë, por adhuro dhuruesin e këtyre mirësive që është Allahu Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu është bujar, është i urt, është i ditur. A i e pajisi Muhammedin alayhi salatu e selam me dije e urtësi, me moral të lartë, me shkaftësi në punë. Dhe Allahu Gjellëshanuhu i thotë Muhammedit alayhi salatu e selam se të gjitha flijimet, faljet duhet të bëhen vetëm për Zotin e gjithësisë dhe le të marrin shembull idhujtarët të cilët luten e sakrifikojnë në emër të idhujve të tyre, të cilët i ndërtojnë nga gdhendja e gurëve dhe drujve. Rreth kuptimit të fjalës Keuther ka shumë mendime. Keuther mund të jetë një lum në xhennet që kush do të pijë prej tij nuk do ta kaploj etja. Keuther mund të jetë një krua për Muhammedin alayhi salatu e selam dhe ummetin e ti. Ka rreth 26 mendime. Si pas Ibn Abbasit, Keutheri është mirësi të cilat Allahu Gjallëshanuhu i ka dhënë Muhammedit alayhi salatu e selam, si grada e profetësis, urtësi, shefati, makamë mahmud, pozitat të larta, shumë ummet, mundësia e çlirimit të shumë vendeve nga armiqt dhe të gjitha këto të përmbledhura në Keuther, në mirësi që Allahu Gjallëshanuhu i ka dhënë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe në fund Allahu Gjallëshanuhu i thot Muhammedit alayhi salatu wassalam që jo vetëm që ti nuk do të jesh farësosur, por emri yt do të përmendet deri në ditën e Kiametit, por urrecit e tu do të jenë farësosur. Një person me emrin As bin Wali kishte thënë për Muhammedin alayhi salatu wasalam që largohu nga ati, sepse ai është farësosur. Këtë gjë e kishte thënë kur Muhammedit alayhi salatu wasalam i vdisnin djemtë e tij. Por Allahu xhallashanuhu e garantoi Muhammedin alayhi salatu wasalam që emri i tij do të përmendej edhe nga djemt e armiqve të tij. Prandaj vëlla i dashur besimtar dhe motër e nderuar, je krenar dhe i lumtur që je pjesë e umetit të Muhammedit alayhi salatu wasalam. Vazhdimisht dërgo salavat selam për më të dashurin e njerëzimit, për më të dashurin Allahu xhallashanuhu Muhammedin alayhi salatu wasalam. Deri në videon e ardhshme, qofshin në mbrojtjen e Allahu xhallashanuhu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.